Gegnia që na bashkon, kështu e pagzoi takimin prezantues të numrave 2 dhe 3 të revistës kulturore Gegnia, Biblioteka Marin Barleti. Në praninë e shkrimtarve, publicistëve dhe miqve të librit, u promovua ky botim i radhës që sjell dëshmi autentike, histori, letërsi, kulturë dhe traditë, të gjitha në dialektin që deri më sot ka nxitur më shumë debat, ai geg. Shumica dërmuese juve që shoh këtu në sallë, pothuajse të gjithë merrni me shkrim. Jo të gjithë që marrë me shkrim kemi një sindrom. Dhe cila është kjo sindrom? Ashtë sindroma e mallit shtampës. Pra mallit shtampës. Ashtë ajo sindrom e cila bënë që këto letra që keni nuk njihni rahat, në kjo se ju nuk i lexoni në tekst. Dakor? Dhe këtë terminologji për herë të parë e ka përdor Ernest Kuliqi. Duhet të theksojmë se nga pikpamja letrare, ndoshta është mirë me pas parasysh gegnishtën e lëvruar për shkrimtarëve tonë më e geg, veçanërisht shekullit 20, duke ardhur deri te Martin Camaj, pra si modeli më i fundit i pranueshëm i lëvrimit gegnishtës. Rreth 75 autorë që janë botuar këto numra, tregon pra për vëmendjen që ka zhvilluar kjo revistë në mjedisin tonë kulturor. E pranishme në këtë aktivitet ishte edhe kryebashkiakja e Shkodrës Voltana Ademi, e cila premtoi mbështetje për punën e këtyre revistave në vim. Bashkia Shkodër do ta mbështesë këtë nismë dhe do të vazhdojë. Shpresojmë më shumë me vullnetin politik të qeverisës vendore, të ligjvendësit, të mund të shohë mundësinë edhe të botimeve më shumë të publikimeve të krijimtarisë, por edhe të studimeve që realizohen në fushat për të cilat flet Gegnia. Shkodra ka patur një traditë të hershme të botimeve në dialektin geg, që fatkeqësisht gjatë periudhës së regjimit komunist u shua, e nuk gjeti për kraj as në gjithë këto vite demokraci. Rrugtimi i saj nis me një qëllim kuptim plot, të promovoj, të ruaj dhe të pasuroj një trashëgimi që po rrezikon të humbas, siç është dialekti geg.